Kallamat që gjenden përgjatë breg liçenit ohrit në pjesën e Pogradecit dhe që digjen brenda në ujë apo përreth tij ndikojnë negativisht në florën dhe faunën e liçenit ton, thon ekspertët. Ato mbi të gjitha janë vend strehime për peshqit, veçanërisht për karasin dhe krapin që depozitojnë vezët e tyre. Djegia e kallamave këtë të hënë në afërsi të urës së peshkatarit në Pogradec përbën krim mjedisor. Autoritetet vendore dhe policia bashkiake duhet të vënë para përgjegjësisë ligjore gjithkënd që ka bërë djegjen e kallamave që ky veprim mos përsëritet.